Mosiu është në prag të vdekjes. Edhe ai qëndron përpara popullit Izraelit duke kujtuar ata për ligjin e Perëndis. Ai tregon atë të gjithë bekimet për bindje ndaj ligjit të Zotit, të gjithë mallkimet për mos bindje ndaj ligjit. Edhe në fund të ligjëratës së tij, Mojsiu thot këto fjale solemne. Unë marr sot, si dëshmitar, kundër teje, qiellin dhe tokën, që unë të kam vënë përpara jetës dhe vdekjes, bekimit dhe mallkimit, zgjidh pra jetën. Në këto vargje që kemi lexuar nga Ungjilli sipas Gjonit, ai vendos përpara nesh dritës dhe errësirës, dënimit dhe shpëtimit. Dhe po na thot, zgjidh jetën, zgjidh Krishtin. Duhet të përmbledh këto vargje me 4 fjalë: qëllimi, ndarja, verdikti dhe zgjidhja. Së pari, qëllimin në vargu 17. Ka një fjalë të vogël këtu që lidh pasazhin ton me gjithçka që Jezusi ka thënë më lart, sepse pse do të ngrihet biri i njeriut në kryq, vargu 15. Pse e do Perëndia botën? Pse do të japi birin e tij të vetëm lindur, vargu 16. Sepse, vargu 17, qëllimi, plani i Perëndis nuk është për të dënuar botën, por për të shpëtuar atë. Tani kjo mund të tingëlloj në rregull, jo diçka e jashtëzakonshme, por mendoni pak për kuptimin e fjalës botë. 186 herë në Dhjetën e Re përdoret kjo fjalë botë, dhe gjithmonë në sensin negativ, dhe gjithmonë lidhet me mëkat. 1 Gjoni 2:15. Mos e doni botën dhe gjithçka që është në botë, dëshirimi i mishit, dëshirimi i syve, dhe fodullaku i jetës, nuk është nga ati, por nga bota. Bota është një sistem anti-Zot, i cili sundohet dhe drejtohet nga Satani. Gjoni thot në 1 Gjoni 5:19, gjithë bota është nën pushtetin e të ligut. Është për këtë botë që Perëndia ka një plan për shpëtimin e njerëzve. Këtë botë që ka rebelluar ndaj tij, që është sunduar nga i ligu, që dëshiron vetëm të keqen. Për këtë botë, Perëndia ka plan, jo për dënim, por për shpëtim. Sa e madhe është dashuria e Perëndis, sepse kjo dashuri shtrihet jo ndaj miqëve të tij, jo ndaj njerëzve të drejtë, por ndaj armiqëve të tij, ndaj botës. Ti si besimtar, a mahnitesh, a mrekullohesh, a magjetësesh me dashurinë e Perëndis. Ne predikojmë për dashurinë e Perëndis javë pas jave, e shpalim në darkën e Zotit, e përmendim sa herë që lutemi apo bëjmë një studim biblik. Dashuria e Perëndis shpesh herë për ne, si besimtar, është thjesht si lajmet e ditës.
I hedh një sy, e hap qik veshin, po të kapit një gjë mirë. Po kemi haruar si besimtar se sa i mrekullueshme është kjo dashuri ndaj nesh. Nuk mahnitemi, nuk befasohemi me një dashuri kaq e pamerituar. Vlezë e motra, gjërat mund të jenë shumë të vështira në jetën tënde, po mos haro sa i dashur je për Perëndin. Që Perëndia të ke dashuri për armiqtë e tij, dhe jo të dënoj, po të na shpëtoj. Po nëse ti nuk je një besimtar, si mund të rishi diferent ndaj një dashuri e tillë? Ka lloj dashuri në këtë botë. Dashuria e prindit për fëmijën, dashuria e burrit për gruan. Ka dashuri shumë të shëndetshme dhe të mira, po as edhe një dashuri nuk mund të krahasohet me dashurinë e Perëndis për njerëz më të parë, për armiqtë. Perëndia dërgoi Jezusin jo për të dënuar, po për të shpëtuar. Eja të Krishti sot të shpëtohesh edhe ti. Së dyti, shohim ndarjen, vargun 18, sepse sipas Gjonit, njerëzimi ndahet në dy grupe, ata që besojnë dhe ata që nuk besojnë. Ata që gjykohen dhe ata që nuk gjykohen. Çfarë vëmre për ata që janë në gjykim? Po në radhë të parë që kanë dënuar veten, nuk është faji i askënd tjetër nëse një njeriu dënohet nga Perëndia. Një njeri që gjykohet nga Zoti, gjykohet sepse refuzon të pranoj Jezusi si Zot dhe shpëtimtar. Ata që janë në ferë, janë atje sepse duan të jenë. Jo vetëm sepse duhet të jenë. Është sepse kanë zgjedhur që të mohojnë birin e Perëndis. Një njeri nuk dënohet vetëm nga Zoti. Një njeri dënon vetëm duke mohuar Krishtin. Dhe janë të dënuar drejtësisht. Pse gjykohet një njeri? Sepse nuk ka besuar në emrin e birit të vetëm lindur të Perëndis. Kjo fjalë vetëm lindur do të thot unik. I vetmi i llojit të vet. Të mohosh apo të hedhësh poshtë një njeri mirë do ishte marrëzi. Të hedhësh poshtë Krishtin është mëkat, më shumë se sa mëkat, është mëkati që nuk falet. Jezusi quan këtë blasfemia ndaj frymës së shenjtë. Një njeri që mohon Krishtin deri në fund të jetës së vet, meriton dëshkimin, sepse ka hedhur poshtë i vetmi bir të Perëndis, i vetmi që mbretëron, i vetmi që shpëton, i vetmi që na pajton me Perëndin. Por Gjoni sot edhe që janë të dënuar që tani. Pse nga tani? Sepse në momentin që një njeriu mohon Zotin, ai në vërtet sjell veten e tij në një gjendje për tu gjykuar.
por ata që nuk dënohen, çfarë thot Gjoni për ta? I thot një gjë, që ata besojnë. Besimi tek Krishti është ajo që shpëton nga dënimi i Perëndis, sepse Krishti është i vetmi që shpëton. Tani, të gjithë në Shqipëri besojnë. Edhe ai gjati në Tiranë besojnë. Në fakt ndron fe sa herë që del në intervistë, po kjo është punë tjetër. Po ai beson shumë ai gjati i Tiranës. Që të gjithë besojnë në Shqipërinë, edhe njeriu me ndyrë, me korruptuar, që merret me drogë dhe loj gjerësh, thot, fale mund, të kishe të xhamia besoj shumë mund. Çfarë është besimi i vërtet? Tregohet historia një akrobati Blondini. Blondini kaloi gjithë ujëvarën e Niagarës në Kanada. E kaloi nga një anë tek ana tjetër, mbi një litar. Po jo në kam, po mbi shkopin. Edhe jo duke parë se ku po hidhte hapat, po i kishte sy të lidhura. I kaloi nga njëra anë të tjetër Blondini, të gjithë u maknitën. Pastaj e mori menaxherin e tij mbi supët e tij. Dhe kaloi gjithë ujëvarën e Niagarës pa problem. Kur e kaloi në anën tjetër, e pyeti një njeriu atje: "Ke besim tek unë që unë të çoj tek ana tjetër?" "Po," tha ai, "besoj, kam parë me sytë e mi që e bën." Atëherë tha: "Hip edhe ti, edhe provo." Jo, tha ai, "kam besim, po jo kaq." Po shumë njerëzit bëjnë të tilla gjërat me Krishtin, sepse besojnë intelektualisht që Krishti është Zot dhe shpëtimtar, por s'kan hipur në supët e tij, s'kan kaluar nga vdekja në jetë, s'kan kaluar nga dënimi në shpëtim, s'kan besuar fatit të tyre Krishtit. Të besosh tek Jezusi nuk do të thotë unë jam i krishter den babaden. Nuk do të thotë jam besimtar sepse unë pranoj këtu me mendjen time që Jezusi është Zot dhe shpëtimtar. Jo, besimi i vërtet jo vetëm pranon kush është Jezusi, po e provon. Shion, përjeton, është të besosh vetën tënde tek Krishti, që ai të çoj ty nga mbretëria e errësirës në mbretërinë e tij, që ai të çoj ty nga vdekja në jetë, që ai të shpëtoj ty nga mëkati yt. A ke besuar shpirtit dhe fatit tënd të përjetshëm në Krishtin? Së treti kemi verdiktin, vargjet 19 dhe 20. Gjoni thotë gjyqi është ky, apo verdikti është ky. Të gjithë njerëzit, sipas Perëndis, kanë të njëjtin problem. Problemi ynë është gjyqësor, është ligjor. Gjyqi është ky. Verdikti është shpallur nga gjykatësi, edhe ky gjykatës është krejtësisht i drejtë dhe i plot fuqishëm. Problemi ynë është i pa justifikueshëm. Nuk mund të justifikohemi përpara Zotit. Pse? Gjoni thot drita
ka ardhur në botë. Jezusi ka sjell njohjen e Zotit, ka zbuluar Zotin, ka treguar rrugën e Zotit. Dhe njerëzimi i mbar tani është fajtor, sepse drita ka. Krishti erdhi, ka sjell ungjillin, lajmin e tij të mirë, ka treguar të gjithë njerëzit për Perëndin. Asnjëri nuk ka justifikim të mohojë Krishtin. Po problemi ynë është moral. Njerëzit, thot Gjoni, deshen apo kanë vendosur dashurinë e tyre mbi errësirën, më tepër se dritë. Problemi ynë është i zemrës. I duam mëkatin. Nuk mëkatojnë pa dashje. Duhet të heq këtë shprehje nga fjallori jonë. Çdo mëkat është me dashje. Ne zgjedhim errësirën. Edhe problemi ynë është i pamohueshëm. Veprat tona tregojnë zemrat tona. Se dikush mund të thotë, po ti nuk më njeh mua, ti nuk e di se si e kam zemrën unë. Po ti njihesh nga veprat. Dhe veprat janë, sipas Gjonit, sipas Perëndis, të errta. Dhe problemi ynë është personal. Njerëzit vini re çfarë thot Gjoni, njerëzit i urrejnë dritën. Me fjalë të tjerë, njerëzit i urrejnë Krishtin. Nuk është që janë indiferentë ndaj tij, po i urrejnë atë. Romakët 8:7, sepse mendja e mishit është armiqësi ndaj Perëndis, sepse nuk i nënshtrohet ligjit dhe nuk mundet. Dhe ti mund të thuash, po mund nuk i urrej Krishtin. Mendoj që Krishti është shumë i mirë. Të gjithë mendojnë që Krishti është i mirë, derisa Krishti të kërkojë të jetë Zotin, mbretin e jetës së tyre. Të gjithë mendojnë se Jezusi është i mirë, derisa Jezusi ti kërkoj diçka prej tyre që nuk duan ta lëshojnë. Të gjithë mendojnë që Jezusi është i mirë, derisa të thotë ai, nuk ka shumë udhët, unë jam udha. Të gjithë thonë ne duam Jezusin, derisa ai të thotë, ai që do të jetë i shepërim, do të mbaj kryqin e tij çdo ditë dhe çdo mëngjes. Ne duam një Krisht pa kosto. Ne duam një Krisht pa sakrificë. Ne duam Krishtin të jetë atje si një zbukurim tek pema e vitit të ri, po nuk duam një Krisht që kërkon që ne të ndryshojmë. Po dua që u drejtoj tre pyetje. E para është kjo. A ke pranuar verdiktin e Perëndisë mbi ty? Shumica e njerëzve mendojnë se janë të mirë. Nuk e pranojnë këtë verdikt. Po ky verdikt nuk ka ardhur nga një predikues, o nga Perëndia. Nëse do shpëtohesh nga dënimi, duhet të pranosh fajin një. 2. A beson në një ungjill tjetër? Sepse ungjilli që Bibla mëson, na tregon se ne jemi mëkatar që meritojmë dënimin dhe Krishti shpëton nga dënimi. Ungjilli nuk është beso te Krishti dhe të gjitha problemet e tua do zhduken. Nuk është
beso të Krishtin dhe nuk do kesh as skamje, as probleme në shëndetin, as probleme në shtëpi, apo ku e di unë. Ungjilli është, ne jemi mëkatar, po Krishti është një shpëtimtar më të madh. Problemi është ky. Shumë njerëzit mund të kenë dëgjuar ungjillin e vërtet, po në zemër ç'a besojnë? Po besojnë një ungjill tjetër. Edhe ungjilli i tyre është, unë kam besuar tek Jezusi, dhe ai me patjetër duhet të rregulloj problemet mia. Unë besoj tek Jezusi, ai me patjetër duhet të realizoj ëndrat e mia. Unë besoj tek Jezusi, ai me patjetër duhet të siguroj për mua. Ky nuk është ungjill. Në vërtet Krishti siguron. Në vërtet Krishti kujdeset për të tjerë, që ai dëgjon dhe përgjigj lutjen, është një shpëtimtar i mrekullueshëm. Po nuk është ungjilli të mira që Krishti sjell. Ungjilli është, ne jemi mëkatar që kemi nevojë për një shpëtimtar. Dhe ai shpëtimtar është Jezusi. Ka plot që predikojnë ungjit të tjerë, dhe ka plot që besojnë ungjit të tjerë në zemër, dhe pastaj zhgënjehen nga Zoti, sepse si turma që ndiqnin Jezusin për bukë. Dhe Jezusi tha në Gjoni 6, ju më ndiqni, ju besoni tek unë, sepse unë ju mbushë barkun. Po një për të treguar Jezusin të vërtetën, u larguan prej tij. Historia e kishës është mbushur me njerëzit që kanë thënë besoj, dhe besoj ungjilli, po besuan të ungjilli jo të Biblës, një ungjill tjetër, dhe praktikën Krishtin. Jo sepse Krishti praktiset, o sepse kishin besuar në një Krisht tjetër. Kujdes, se nuk je një ti. Së katërti, e shohim zgjidhjen. Në pamje të parë, në vargu 21, duket sikur është pak konfuzuese. Gjoni nuk është duke thënë që po të bëjmë vepra të mira, do shpëtohemi. Apo ne shpëtohemi duke ardhur tek drita. Vini re se vargu 21 është përshkrim dhe jo imperativ. Përshkruan një njeri e drejtë, po nuk jep një urdhër për njerëz mëkatar. Çfarë bën një njeri e drejtë? Ai vjen në dritë, po ky që është në fund, që veprat e tij të zbulohen se janë bërë në Perëndim. Një njeri që ka besuar te Krishti vjen në dritë për të përlëvduar dritën. Po të thënë nuk e bëra unë, bëre Zoti këtë gjë. Një njeri i drejtë vjen te Krishti dhe nuk thot, ja se besova te Krishti, sa i mirë jam unë. Po e thot, po ja gjithçka që bëj, është për shkak të Zotit tim. Në fjalë të tjerë, ky varg është duke na mësuar domosdoshmërinë e rilindjes. Jo rilindja politike, jo rilindja kombëtare, po shpirtërore. Shikoni 3 gjëra këtu. Shpëtimi është një vepër të Perëndisë. Ai duhet të na shpëtojë. Nuk ka as fuqi,
as mirësi në zemrat tona që të shpëtohemi nga dënimi. Pyetja është, apo beson tek vetja sot, apo tek Krishti për shpëtim? E dyta, shpëtimi prodhon ndryshim. Prodhon veprat. Ky njeri që vjen në dritë, çfarë bën? Ai vjen duke treguar veprat që ka bërë në Zotin, me anë të Zotit. Ka një ndryshim. Besimi nuk të lër të pandryshuar, nuk të lër të një llojit. Besimi i vërtet të ndryshon. Jo që je pa mëkatshëm, jo që nuk duhet të rritesh në besim, jo që s'ke gjë për të ndryshuar, po ka një ndryshim të dalueshëm në jetën tënde. Besim pa ndryshim është bosh. Besimi i vërtet do të thotë një ndryshim në jetë. Edhe gjë e tretë që tregohet këtu është që njeriu duhet të jetë i rilindur. Nuk na duhet pak fe. Nuk na duhet pak Jezus, apo pak kish. Na duhet një rilindje. I thot se janë bërë në Perëndim. Nëse problemi ynë është i zemrës, zgjidhja është çfarë? Një zemër të re, prej Perëndis, që bën atë që do ai. Problemi është i mëkatit tonë. Zgjidhja është një zemër të re. Prandaj sot, thirrja e Perëndis është: zgjidh Krishtin. Zgjidh jetë. Perëndia ka dërguar Krishtin me qëllim të shpëtohemi, jo të gjykohemi. Ne dënojmë vetën tonë nëse mohojmë Krishtin. Ne kemi një problem në zemër që urrejmë Krishtin dhe zgjedhim të mëkatojmë. Perëndia na ka dhënë zgjidhje, një zemër të re. Eja dhe përkull vetën para Zotit. Prano verdiktin e ti në jetën tënde. Prano mëkatin tënd para Zotit. Kërko mëshirë prej ti. Beso fatin tënd Jezusit. Dhe kërko që në mëshirën e ti, Zoti të bëjë një krijesë.